Kjo është ajo se çfarë ka mbetur nga ngjarja e rëndë regjistruar mëngjesin e së shtunës në zonën e Astirit, ku një zjarr ka përfshirë katin e tretë të një pallati. Në përpjekje për t'i shpëtuar flakëve, nën e birë, 62 vjeç dhe 36 vjeç, janë hedhur nga dritarja. Fatkeqësisht, 62 vjeçaria Hava Osmënaj humbi jetën, ndërsa 36 vjeçari, i cili dyshohet se është edhe autori i zjarrvonjes, ndodhet në spital. Çdo gjë është shkrumbuar brenda 30 minutave dhe duke që zjarri nuk u la kohë as zjarr fikseve, që në vendin e ngjarjes shkuan me vonesë. Flakët besohet se nisën fillimisht në kuzhinë rreth orës 5:55 minuta. Ekspertët nuk dinë akoma të tregojnë burimin e tyre. Në dhomën e ndenjës mendohet se flinte djali, Klodjani. Në pamjet e pare të zjarrit, ai shfaqet duke qëndruar në ballkon. Nuk dihet sa kohë u desh që flakët të përfshinë gjithë shtëpinë, por siç shikoni edhe në pamje, soba e gatimit është djegur. Në mes të tyre duken hekurat e një krevati portativ, lavamani dhe një konstruksion metalik që mendohet të jetë tip kundra bufeje, janë gjithashtu shkrumbuar. Vala e zjarrit ka qenë aq e fortë që depërtoi në dhomën e gjumit, aty ku flinte nën Havaja. Këtu çdo gjë është dëmtuar, edhe pse ju shkrumbuar si orendit në kuzhinë. Tera kryesore banesës 1+1 është djegur e gjitha. Flakët shkuan deri te hyrja e fshinjet 2 metra larg dhe i doqën edhe atij derën. Hava Osmënaj e divorcuar dhe Klodjani, nën e birë, kishin disa vite që jetonin bashkë në apartamentin e vogël, në katin e tretë të pallatit, në zonën e Astirit. Ata që mundohen të hedhin dritë mbi ngjarjen janë fshinjët. Banore në të njëjtin pallat tregon se 62 vjeçaria i iku zjarrit dhe doli jashtë shtëpisë, por u fut sërish për të shpëtuar të birin. Mërëmi kena një, ajo këtë pështuaj e gruja, po hini me marë djali, se s'një kjo këtë djali me dalë, por ka marë flakë shpia, nejmë, kjo gruja erdh me dalë të dera, dashtë me marë për kraj me ullë poshtë, po nuk një gjej, sa jo, sa do me hini me marë djali, me në dulë me vetë. Kjo është një tjetër banore e palatit, thotë se 36 vjeçari, Klodjan Osmënaj vuante nga problemet të shëndetit mendor, dhe sa i vetë mund t'i këtë vënd zjarin shtëpis. Disa herë, fshinja duke parë sjelljen e tij, i cili shpesh ishte agresiv dhe hidhte sente nga balkoni, njoftonte policinë. Unë kam që një nga administratorët e kësaj pallatit që kam raportuar që ky person me depresion të gjithmonë hidhte nga lart, çollonte, bënte dhe kisha frikë se mos ndodhte diçka në vitin e flakën. Tilte tymi tamam si një xhak, suku kishin ai fur druri kishin nxjerr lart. Megjithëse ende nuk ka një ekspertizë eksperti zjarrfikses, Ariana Metaj, pjesë e grupit hetimor, thotë se ka dyshime që autori është Klodjan Osmënaj. Edhe ky i referuar sjelljes së tij të mëparshme, bazuar në dëshmitë e banorëve. Do dalim në konkluzione mbas përfundimit të hetimit. Por nga të dhënat paraprake që ne kemi, ne shikojmë që tu kemi një zjarrvënie të vënë nga djali i zotit shtëpisë, i cili ka pasur dhe probleme mendore. Një tragjedi që ndoshta do të harrohet shumë shpejt bashkë me atë çfarë ndodhi në errësirë brenda në shtëpinë e Havas dhe djalit të saj, Klodjanit. Por banorët këtu në Astir nuk do ta kenë të lehtë sa herë të hynë e të dalin nga ky pallat.